dialogu me Serbin nuk do të zgjas atë sa ka zgjatur. Deri sot, dy qëllimet kryesore të këtij të fundit në Bruksel për këtë vit janë zbatimi i marrëveshjeve që janë në pritje dhe fillimi i fazës përmbyllëse të dialogut. Kështu ka thënë për Tribuna Channel ministra për dialog Edita Tahiri. Përfaqësuesit politik të vendit vlerësojnë se Beogradi po ndërhyn në procesin e normalizimit të marrëdhënieve, kurse serbët mendojnë se Prishtina nuk ka guxim dhe vullnet të mjaftueshëm politik për të zbatuar marrëveshjet. Ministri Tahiri ka thënë se synimi i tyre në këtë dialog për këtë vit është edhe forcimi i diplomacisë duke lobizuar për njohje nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, pasi që vlerëson se kjo do të ndihmojë në kontribut esencial për paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm në rajon. Tashmë Brukselit ja kemi shprehur qëndrimin zyrtar të qeverisë së Kosovës se dialogut duhet të përshpejtohet dhe se duhet të kalojë në fazën përmbyllëse për njohjen reciproke mes dy shteteve, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të arrihet paqja dhe fqinjësia e qëndrueshme mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë. Nuk ka një datë, por ka një qëndrim të artikuluar nga BE-ja, e cila thot se dialogu nuk mund të zgjas aq sa ka zgjatur. E deri sa ministri Tahiri deklaron se këtë vit do të filloj faza përmbyllëse e dialogut, opozita në vend thonë se ky dialog duhet të ndërpritet. Vlerësojnë se Kosova është hyrë në dialog me Serbinë pa kushte dhe pa parime. Ne konsiderojmë që nuk duhet të ketë dialog me Serbinë dhe dita ditës po vërtetohet që lëvizja vetëvendosje ka pasur të drejtë. Duhen ta ndërpreni këtë lloj të dialogut derisa Serbia nuk tërhiqet nga kërkesat e saj absurde. Kurse shefja grupit parlamentar të Nismës për Kosovën Valdete Bajrami thot se dialog duhet të ketë, por të dialogohet shtet me shtet e jo vetëm si pal, pasi që si pasaj, pala kosovare po i nënshtrohet çdo kërkese që ofron pala serbe në tavolinë. A duke mos qenë ky dialog transparent dhe duke mos u dit as ku vendi, as qytetarë, çka po dialogohet atje, si pasojë nëse do kemi ndoshta edhe ndaljen e vendit. Njohësi i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti thekson se derisa nuk ka progres në kuptimin e zbatimit të marrëveshjeve, dialogu është i kotë. Në tër atë që ne i themi dialog, vërehet një mungesë e vullnetit të palës serbe për të zbatuar marrëveshjet në praktik. Pra aq kohë sa kemi mungesë të këtij vullneti, mendoj se ndryshimi i taktikave të dialogimit nuk besoj se prodhon ndonjë efekt. Dialogu në Bruksel për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë ka filluar në vitin 2011.